Përshëndetje, sot do t'u tregoj se si përgatis speca të kuq turshi të mbushur me gjizë. Për këtë lloj turshie nevojitet speci kapi i zi, pra që është më i gjerë dhe më i plot për tull, por në mungesë të tyre mund të përdoret dhe speci kapi i bardhë. Pas i vjel specat, i laj dhe i pastroj duke ju hequr të gjithë pjesën e bishtit dhe i vendos në një enë të kullojnë. Bëj përgatitjen e gjizës, pra gjizës i shtoj krip dhe hudhër të grirë. Gjiza për këtë lloj speci duhet pak e thatë, pra jo shumë e butë. Pasi kam bërë gati gjizën, filloj me mbushje. Duhet të kem parasysh që mbushja të mos e çaj specin, pra speci thjesht të mbushet ashtu siç është në formën e tij. Pastaj filloj dhe i radhis në enë. Mund të përdorim kavanos, shelqi, mund të përdorim dhe ndonjë enë plastike në mënyrë që speci të radhitet sa më mirë. Pasi i radhis në kavanos, unë i kam radhitur në një enë plastike në formën e kavanosit, i shtoj vaj në ullirin derisa të mbulohet e gjithë sasia e specave me vaj ulliri. Pas 2 javësh, turshia është gati.